Mirëmbrëma të gjithëve nga edicioni informativ I orës 20, pas pak në lajme do të ndiqni. Dy ministri denoncuan sot një gjykatëse në Vlorë, e cila 2 herë rresht ka liruar nga burgu të njëjtin person të arrestuar me armë në dorë në tentativë për të vrarë një njeri. Ministria e Drejtësisë deklaroi sot se pavarësisht vettingut, për gjykatësit e inkriminuar do të përdoren edhe prangat. Një vajzë që drejtonte makinën me telefon në dorë humbi kontrollin duke përplasur me radhë një burr me biçikletë më pas një grua me 2 fëmijët e saj. Për pasojë vdiqën burri dhe një vajzë 7 vjeç dhe janë në gjendje të rëndë në spital, gruaja me fëmijën tjetër. Përpjekjet për të ndarë nga burri si pasojë e dhunës që ai ushtronte kanë qenë tragjike për një grua nga Tropoja dhe vajzën e saj 9 vjeçare. Valbona Marku u vra mbrëm së bashku me të bijën nga burri I saj në Gjakov, ndërsa bashkëshorti u arrestua nga policia. Presidenti I Kosovës tashmë po habit me deklaratat e tij lidhur me idenë e ndryshimit të kufive me Serbinë. Ai doli sërish para mediave sot duke siguruar se nuk do të ketë luftë dhe tensione dhe se kufiri do të ndryshojë me mirë kuptim. Haradinaj I quan këto retorika politike serbo-kosovare. Këngëtarja kosovare Dua Lipa bërin në Kosovë pasi udhtoi me një avion privat të vënë në dispozicion nga ministri I jashtëm biznesmeni Bexhet Pacolli. Para se të ulej në Prishtinë, ajo përshëndeti kosovarët duke thënë se mezi po pres t'ju takojë. Është reguar jashtë për Boris Johnson dhe atyre që I cilësoi si regjime shtypse mashkullore që detyrojnë gratë të mbulohen me burka. Ish ministri I jashtëm britanik e cilësoi Shamin si mizori ndaj grave, por deklaratat e tij ndezën reagimin e muslimanëve. Fuksi nuk shkoi dot në Gjeorgji me formacionin e plot. Autoritetet gjeorgjiane kanë refuzuar vizën për 3 futbollistë edhe pse klubi shqiptar pretendon se dokumentacioni ka qenë I rregullt. Fuksianët kërkuan shtyrjen e takimit për shkak se mungojnë titullarët. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura. 2 ministri denoncuan sot një gjykatëse të Vlorës, e cila 2 herë rresht ka liruar nga burgu të njëjtin person të arrestuar me armë në dorë në tentativë për të vrarë një njeri. Ministria e Drejtësisë deklaroi sot se pavarësisht vettingut, për gjykatësit e inkriminuar do të përdoren edhe prangat. Shkarkimet nga vettingu janë vetëm fillimi. Një valë e re ndërshkimi do të nisë në radhët e prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk e kaluan provën, qofshin këta dhe të dorëhequr. Duke u referuar rastet konkret të gjyqtares së Vlorës Herila Çela, Ministria e Drejtësisë bëri të qartë se dosjet po hapen. Mbase gjyqtarë që kanë dhënë vijojnë të japin vendime të tilla si ky I fundit, mendojnë se do ja hedhin thjesht duke ikur nga sistemi. Por jo, pas vettingut është radha e ndëshkimeve për të gjithë, sepse vettingu nuk është thjesht pastrimi I llumit nga Pallati I Drejtësisë, por mjeti për të garantuar një sistem drejtësie që të bëjë drejtësi. Në mars të këtij viti, Taulant Mana ju arrestua I armatosur pas një tentative të dështuar për vrasje. Gjykatësia Herila Çela e la në arrest shtëpie, por 3 muaj më pas ai arrestohet sërish me armë dhe drogë në rrugët e Vlorës, ndërkohë që duhet të ishte brenda mureve të shtëpisë. E njëjta gjykatëse, pavarësisht përsëritjes, I jep sërish të njëjtin vendim. Ministria e Drejtësisë I ka kërkuar Inspektoratit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë me shumë urgjencë të fillojë hetimin për veprimet e gjyqtares në lidhje me rastin. Ne do të ndjekim deri në fund çështjen dhe do të propozojmë pranë KLD-s marrjen e masave në përpjesëtim me shkeljen deri në shkarkimin e gjyqtares. Por edhe për ministrinë e brendshme, ky nuk është I vetmi rast I identifikuar I gjyqtarëve që kanë shkelur ligjin. 18 raste të gjykatave të rrethave Vlorë, Elbasan, Lezhë, Tiranë, Korçë e tjerë, ku ndaj të arrestuarve me armë pa leje për tentativë grabitje me armë apo duke thyer masën e sigurisë dhe duke qarkulluar me armë në qytet, janë dhënë vendime as pak në zbatim të ligjit. Në mbështetje të deklaratave të 2 zëvendës ministrave, kryeministri Rama theksoi në Facebook se vettingu mund dhe duhet të pastrojë deri në fund llumin e mbështjellë me tokën e zezë. Vajzë që drejtonte makinën me telefon në dorë ka humbur kontrollin duke përplasur me radhë një burr dhe më pas një grua me 2 fëmijët e saj. Përpasoj gjetën vdekjen burri dhe një vajzë e vogël 7 vjeçare dhe janë në gjendje të rëndë në spital gruaja me vajzën tjetër. Një aksident tragjik me 2 viktima shënuar në orët e para të mëngjesit në rrugën e Kamzës pranë linjës hekurudhore. Sipas policisë, humbja e kontrollit të makinës nga drejtuesja Rozina Koleci në këtë kthes ka bërë që të aksidentoj fillimisht 29 vjeçarin Ramazan Isha, I cili po lëvizte me biçikletë në anë të rrugës.
Pas një devijimi të pakontrolluar që e ka detyruar drejtuesen të kalojnë mbi bordurën ndarse, Rozina i është drejtuar 3 personave të tjerë që prisnin për të kaluar rrugën. Si pasojë e përplasjes, ka mbetur viktimë një vajzë 7 vjeç, ndërsa e ëma dhe motra e saj janë në spital në gjendje kritike për jetën. Sipas dëshmitarëve okular, përveç shpejtësisë, pohojnë se drejtuese 29 vjeçare ka patur edhe telefonin në përdorim teksa drejtonte mjetin tip Benz. Shpejtësia nuk ishte me kalu, po mos gaboj, dosha mund në i bisedë telefonike, se e humi kontrolin komplet. Unë kam avër 2 vjetë që traktoj këtu, nuk ka ditë mos bëjnë aksidente. Para 4 muajsh, edhe një person tjetër humbi jetën pasi u përplas nga një makinë që po ecte me shpejtësi. Siç mund ta shihni edhe në pamje, të kalosh rrugën në këtë segment është thuajse një sfidë më vete. Mungesa e vijave të bardha dhe semaforëve, të cilët janë hequr para disa muajsh, i detyron kalimtarët të shpejtojnë hapin sapo gjejnë rrugën bosh. Me duhet mbi kalimi me patjetër, se kjo është rrugë që kalojnë mbi kalime ose dhe vijat e bardha që të ndërgjegjsojnë dhe vetë shoferët kur kalojnë. Tu s'ka as sinjalistik, tu s'ka as semafor, tu nuk ka asnjë gjë. Tu është fare, as pas vijat bardha as më gjë. Madje edhe në stacionin e autobusit nuk arrin të gjesh vija të bardha. Pra zbritë nga stacionin e autobusit dhe kalu këtë dhe shpirtit del. Gjatë një vëzhgimi që pas vendit të njohur si kthesa e Kamzës deri pranë Universitetit Bujqësor, ku bëhet edhe ndarja mes 2 bashkive, nuk gjen asnjë hapësirë të dedikuar për kalimtarët. Kujtojmë se kjo është një nga rrugët më të ngarkuara të lëvizjes, si për makinat edhe për kalimtarët, të cilët janë të detyruar të zbatojnë rregullat e tyre personale kur bëhet fjalë për të kaluar rrugën. Një kamion çin ka dalë nga rruga dhe është rrëzuar në një gremin në aksin rrugor Shkodër-Koman. 3 persona që ndodheshin në makinë janë dëmtuar dhe u transportuan me helikopter për në spitalin e traumës në Tiranë. Sipas mjekëve, 2 prej tyre janë në gjendje të rëndë, ndërsa personi i tretë ka marrë plagë më të lehta. Ata janë të 3 banues në Tiranë dhe sipas policisë së Shkodrës, janë punonjës të hecit në Koman. Në momentin e aksidentit, personat ishin duke shkuar në punë, kur mjeti me të cilin udhëtonin humbi kontrollin. Përpjekjet për të ndarë nga burri si pasojë e dhunës së ushtruar kanë qenë tragjike për një grua nga Tropoja dhe vajzën e saj të vogël 9 vjeçare. Valbona Marku u vra mbrëmje së bashku me të bien nga burri i saj në Gjakov, ndërsa ky i fundit u arrestua nga policia. Një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin e Gjakovës gjatë mbrëmjes së të martës. Një person ka vrarë me armë zjarri Kalashnikov ish bashkëshorten e tij Valbona Marku dhe vajzën e tyre 9 vjeçare. Autori është Pjetër Ndreca, i cili u arrestua pas mesnatë. Krimi i 2 fisht ndodhi në fshatin Bitesh. Rrethanat e kësaj ngjarje janë ende të paqarta, pasi autori ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike dhe ka dhënë dëshmi kontradiktore. Mediat në Kosovë shkruajnë se burri nga Gjakova dhe gruaja nga Tropoja ishin në proces divorci dhe kjo mund të ketë qenë arsye e konfliktit. Ndreca ishte i armatosur kur kishte shkuar në shtëpinë e prindërve të Valbonës, ku qelloi atë dhe vajzën 9 vjeçe. Për këtë gjë ishte njoftuar më herët dhe policia e Kosovës, sepse autori kishte dërguar mesazh kërcënues në telefonin e 40 vjeçares, por policia nuk arriti ta parandalonte këtë tragjedi. Mësohet se çifti kishte 6 fëmijë. Pjetër Ndreca shpeshherë postonte video dhe foto në rrjetet sociale me armë nga më të ndryshmet. Shpallet në kërkim administratori i restorantit ku një ditë më parë u helmuan mbi 40 persona të cilët ishin pjesëmarrës në 3 dasma të ndryshme, por të organizuara në të njëjtin vend. Bëhet fjalë për 32 vjeçarin Manol Musaj, administrator i Lugina Blu. Pas rastit, AKU e mbylli lokalin pasi kishte mungesë të rëndë të kushteve higjieno-sanitare. Gjatë kontrollit, autoriteti i ushqimit gjeti edhe mish, vezë dhe sasi të mëdha djathi pa certifikat. Dasmorët mbërritën në spital me simptoma helmimi, që besohet se është shkaktuar pikërisht nga konsumi i ushqimeve. 3 prej të helmuarve u dërguan për mjekim në spitalin infektiv në QSOT. Presidenti i Kosovës tashmë po habit me deklaratat e tij lidhur me idenë e ndryshimit të kufive me Serbinë. Ai doli sërish para mediave sot duke siguruar se nuk do të ketë luftë, nuk do të ketë tensione dhe se kufiri do të ndryshojë me mirë kuptim, duke nënkuptuar marrjen nga Kosova të 3 komunave të Luginës së Preshevës vetëm në pajtueshmëri me palën serbe.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi doli sot para gazetarëve për të sqaruar mbi idenë e tij të marrjes në mënyrë paqësore të territoreve shqiptare të Luginës së Preshevës. Dua të theksoj, dialogu ka vetëm një qëllim thelbësor, arritjen e marrëveshjes ndërshtetërore në mënyrë paqësore. Kam propozuar pas kërkesës përfaqësuesve të Preshevës, Medvezit dhe Beogradit kurrizimin e kufirit me Serbinë. Kjo nënkupton jo ndarjet e Kosovës, jo shkëmbim të territoreve dhe jo autonomi për serbët. Pasi ka trazuar politikën në Prishtinë, Beograd dhe në Tiranë me këtë tezë, edhe vetë Thaçi është skeptik për t'i bindur serbët paqësisht të lëshojnë 3 komunat shqiptare të Luginës. Mundësitë për të arritur një marrëveshje me Serbinë janë jashtëzakonisht të vogla, gjasat janë minimale. Mirë po, ne duhet të bëjmë përpjekje maksimale që të shfrytëzojmë çdo mundësi që ndoshta në fund të arrijmë një marrëveshje historike, definitive, në mënyrë paqësore. Presidenti foli edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe, ku tha se kanë marrë bekimin me marrëveshjet e 2013 dhe 2015. Ai u shpreh se është i gatshëm të bëjë ftesë shefit të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Avdullah Hoti, për ta udhëhequr dialogun me Serbinë. Kryeministri Ramush Haradinaj është në Vlorë sot, nga ku deklaratat e presidentit Thaçi konsideroi retorik politike. Ai tha se rëndësishme është ajo që do të bëjmë për tregtinë, duke njoftuar se nga janari i vitit që vjen do të hiqen doganat mes Shqipërisë dhe Kosovës. I shoqëruar nga Pandeli Majko dhe Dritan Leli, Ramush Haradinaj tregohet dhe një herë i prerë kundër idesë së Hashim Thaçit për të prekur kufit me Serbinë. Gjatë vizitës në qytetin bregdetar të Vlorës, ku është dhe qytetar nderi që për 2012-ës, kryeministri kosovar i dha dhe një herë përgjigje presidentit vendit tij se do ta kundërshtoj fort çdo tentativë për të zhvendosur kufit e vendosur me gjak. Për fat keq të popujve të Ballkanit, luftat kanë qenë tragjike në të kalumen. Edhe realiteti shatëm është krejtësisht rezultati atyre i epilogjeve të atyre luftrave. Ne duhet të konsolidojmë të arriturat tona, pra Shqipëria, Kosova, e kudo që jem shqiptar, por hapja temave ose temës kufive është e papranueshme për mua. Fund kufit, ju e dini, nuk lëvizhen me fjalë. Për kryeministrin kosovar ka gjëra më të rëndësishme për të negociuar me fqinjët. Ajo që jam pro është që me 1 janar të hekim doganën në mes Kosovës dhe Shqipërisë. Haradinaj vizitoi dhe monumentin e pavarësisë, varrin e Ismail Qemalit dhe muzet në Vlorë. Ndërkohë, mes batutave dhe humorit ju dha dhurat portreti Ismail Qemalit, që në Shqipëri ka zëvendësuar ato të presidentit në zyrat e shtetit. Sekretari i përgjithshëm i presidentit Serbisë Nikola Selaković bashkë me shefin e zyrës për Kosovën në qeverinë serbe Marko Đurić kanë zhvilluar një vizitë në veriun e Kosovës gjatë ditës së sotme, ku janë takuar me serbët që popullojnë këtë zonë. Selaković ka kritikuar patriarkun e Kishës që ditë më parë nxiti me deklaratat të tij tensione për shpallje të autonomisë në veri, ndërsa Đurić gjatë fjalës së tij ka thënë se nuk do të lejojë shqiptarët që të marrin veriun. Së bashku me presidentin Vučić në veri do të realizohen brenda vitit të gjitha projektet që janë nisur. Gjatë fjalës Đurić i telefonoi presidentit serb Vučić duke i komunikuar të pranishmëve se kreu i shtetit serb tha se jemi shumë larg çdo zgjidhje për Kosovën, por do të vazhdojmë luftën. Çmimet e mallrave të konsumit ku përfshihen dhe ushqimet pësuan rritje në muajin korrik të këtij viti krahasuar me një vit më parë. Sipas të dhënave të Instat, inflacioni në muajin që lam ishte 2.3%, duke ju afruar kështu objektivit të Bankës së Shqipërisë. Në muajin korrik të këtij viti shqiptarët kanë paguar më shumë para për të njëjtat mallra konsumi krahasuar me një vit më parë. Sipas të dhënave të bëra publike nga Instituti i Statistikave, muajin që kaloi rritja totale e çmimeve të mallrave të konsumit ishte 2.3%, ndërsa një vit më parë ishte 2%. Por cilat mallra kanë qenë më të shtrenjtë? Krahasuar me korrikun e vitit të kaluar, rritja më e madhe e çmimeve vëret në grupin argëtim dhe kulturë me 4.6%, pasuar nga grupe transporti me 3.2%, ushqime dhe pije jo alkolike me 3% dhe më pas vijnë grupe qira, ujë, lëndjekse dhe energji, veshje, pije alkolike dhe duhan. Në grupin e ushqimeve, rritja më e madhe e çmimeve sipas Instat vëret tek zarzavatet dhe frutat.
Në inflacionin prej 2.3%, që është afër objektivit të Bankës së Shqipërisë, ndikimin më të madh kanë patur rritja vjetore e çmimeve të ushqimeve dhe çmimet e qeras, ujit, lëndëve djegëse kur përfshin naftën dhe energjia. Qumshti i skaduar prej 4 muajsh do të hidhej në treg për t'u shitur konsumatorëve. Kjo ka ndodhur në qytetin e Sarandës, ku autoriteti kombëtar i ushqimit njofton se ka ndaluar në një furgon 40 kg qumësht të skaduar. Po ashtu mjeti kishte edhe 31 kuti me çaj sherebele të skaduar para një viti që do të tregtohesh më pas për konsumatorët. AKU me njëherë bëri bllokimin e produkteve të skaduara dhe vuri gjobën prej 200.000 lekësh. Ndërsa gjatë një kontrolli në Vlorë, AKU njofton si ka gjobitur me 300.000 lekë një bar-restorant që ushtronte aktivitetin në mungesë të kushteve higjieno-sanitare. Elbasani ishte një qytet i zbrazur sot, ata që nuk ishin fshehur në shtëpi kishin mbi populluar pishinat, ndërsa më të shumtët janë rikthyer traditës duke zbarkuar në lumi shkumbim për të kërkuar freski. Ky është Elbasani mes ditën e sotme. Qytetarët janë arrathisur dhe qyteti duke si i shkret. Elbasani është një nga qytetet e vendit që nuk është bekuar me vi bregdetare, por me gjitha të, qytetarët me sa duket e kanë gjetur zgjidhjen. Për t'u shpëtuar temperaturave përvëluese, ata kanë gjetur alternativa të tjera. Unë e kam gjetur pishinën, sepse pishina, mbi gjitha këtu është ari pasër, dielli. Ndërsa shumë të tjere kanë gjetur ilaçin e vapës, buzë shkumbinit. Ne jemi çuna shkumini ku e thoni fjale. Kështu që ne nuk e ditë të pushim të kemi këtu do vim, jo që jemi të përhershëm kështu që gjejmë kohë edhe 2-3 orë neve do vim këtu ta kalojmë kohën. Këtu argëtohemi. Plazhi na ka pëlqyer shumë, ajri i pastër. Që në maj, qershor, korrik, këtu e kam bërë rrezën e diellit dhe ndjej veten shumë të shëndetshme se ajri është shumë i pastër. Sipas meteorologëve, kjo e mërkur është dita më e nxehtë e javës. Temperatura do të vijojnë të jenë mbi 39 gradë në disa zona deri në fundjavë dhe të dielën moti do të freskohet disi. Në Australi, një shtet konsiderohet zyrtarisht 100% i thatë, pasi nuk ka rënë prej kohësh asnjë pikë shi dhe çdo gjë është e thatë e shkretuar, duke rrezikuar zgjerimin e sipërfaqes së shkretëtirës që përbën pjesën më të madhe të kontinentit. Shteti më i populluar në Australi, Walesi i Jugor, por përballet me një thatësirë të plotë, kanë konfirmuar zyrtarët. Dimri Pareshje ka shpejtuar atë që është cilësuar si thatësira më e madhe që ka ekzistuar ndonjëherë në disa rajone në lindje të Australisë. Ky vend siguron rreth 1/4 e prodhimit bujqësor, mirëpo ditën e sotme është listuar në mesin e vendeve me thatësi 100%. Qeveria shtetërore dhe ajo federale kanë ndarë $576 milion australian për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme. Nuk ka ndonjë person në këtë shtet që nuk ka dëshirë që të ketë shi për buqit dhe për rajonin, ka thënë ministri i industrisë. Të dielën kryeministri australian ka paralajmëruar se vendi mund të kthehet në një tokë të thatë, të zhuritur. Australia Jugore ka regjistruar vjeshtën e dytë më të thatë që kur regjistrimi i të dhënave ka filluar me një mesatare shiu në 57 mm. Ndërsa muajt në vazhdim pritet të jenë më të thatë dhe do të shfaqen probleme në pjesën më të madhe të kontinentit të largët. Është treguar jashtë për Boris Johnson dhe atyre që ai i cilësoi si regjime shtypse mashkullore që detyrojnë gratë të mbulohen me burka. Ish-ministri i jashtëm britanik e cilësoi shamin si mizori ndaj grave. Ish-sekretari i jashtëm britanik Boris Johnson, i njohur dhe si një ndër eksponentët kryesor të Brexit, tha se gratë që mbajnë burka i duken si grabitës bankash ose si një kuti postare. Johnson ka thënë se shamit në kokat e grave muslimane ishin mizore, duke i adresuar fajin atyre që ai i quajti regjime shtypse mashkullore, me bindjen se janë ato që detyrojnë gratë të vishen në këtë mënyrë. Ndërsa u shpreh se nuk e mbështet vendimin danez për të ndaluar burkën, duke paralajmëruar se ky veprim mund të shkaktojë përplasje me nacionalistët, por mesazhet e tij u përballen me reagime të ashpra, duke e krahasuar atë me kopjen e presidentit amerikan Donald Trump, që po shkakton zjarrin e islamofobisë. Qytetarët britanik kërkuan që Boris Johnson të largohet nga Partia Konservatore pas këtyre komenteve. Ndërsa një burim i afërt me të ka deklaruar se Johnson nuk ka në plan të kërkojë falje, dhe pse këto komente dëmtojnë komunikimin dhe marrëdhëniet me vendet muslimane. Burimi është shprehur se duhet të flasin sa më shumë për këtë çështje, pasi nëse nuk e bëjnë humbin vlerat liberale dhe japin terren ekstremistëve.
Kryeministra britanike Theresa May ka thënë se duhet të jenë të kujdesshëm me gjuhën që përdorin dhe se gratë janë të lira të bëjnë zgjedhjet e tyre. Një gazetare kanadeze ka rrëfyer ferin e 460 ditëve rrëmbim nga një grup terroristësh në Somali. Ajo rifitoi lirinë vetëm pasi familja e saj pagoi $1.5 milion dhe se me çështjen e saj autoritetet nuk u morën fare. Një gazetare që ishte rrëmbyer në vitin 2018 për 15 muaj nga një grup terroristësh në Somali, ka treguar për herë të parë momentet e tmerrit. 9 vite më pas, Amanda Linthot nga Kanadaja në një intervistë tregon se si udhëtimi i saj traditori në vendin afrikan u kthye në makthin e jetës. Momenti kur është përballur me rrëmbyesit në fillim, duke menduar se ishte një grabitje dhe se mund ta zgjidhte duke biseduar me ta. Ajo ka thënë se vetëm në pak minuta 12 burra të armatosur e rrethuan atë dhe të dashurin e saj në atë kohë. Dhe në kërcënimin e automatikëve i kishin rrëmbyer. Grupi i terroristëve kishin kërkuar $1.5 milion si shpërblim, por askush nuk mund ta paguante këtë shumë menjëherë. Amanda ka thënë se për 15 muaj rresht ishte rrahur dhe bërthënuar. Të dashurin e saj kishin larguar dhe sa ajo nuk ishte pasur asnjë informacion për të. Ishte kaq shkatërruese dhe kaq e frikshme, dhe gjithashtu po kalonte koha. Kushtet po bëheshin më keq. Tmerri për të nuk ishte fund. Përveç abuzimeve, mungesa e ushqimit ishte diçka tjetër, pasi kishte pasur ditë që nuk ishte ngrënë gjë. Rastet për të dhënë fund tjetës nuk kanë qenë të pakta, ka thënë gazetarja, si e vetja mundësi për të shpëtuar. Amanda ka falenderuar nënën e saj, e cila me shumë vështirësi arriti të sigurojë shumën e parave për të mundësuar lirimin e saj mbas 460 ditësh. Ajo ka thënë se autoritetet nuk u morën fare me rastin e saj. Kuksi nuk shkoi dot në Gjeorgji me formacionin e plot. Autoritetet gjeorgjiane kanë refuzuar vizën për 3 futbollistë, edhe pse klubi kuksian pretendon se dokumentacioni ka qenë i rregullt. Kuksi ka kërkuar shtyrjen e takimit të vlefshëm për turin e 3 eliminator të Europa League, pasi 4 nga futbollistët e parashikuar në 11 titullare për ndeshjen kundër Torpedos nuk janë pajisur me viza nga autoritetet gjeorgjiane. Nëpërmjet një postimi në faqen zyrtare, klubi njofton se Fait Regjinalu nga Mozambiku, Valonet Hemi dhe Edis Maliqi nga Maqedonia, si dhe Fatjon Maloku nga Kosova, nuk janë lejuar të udhëtojnë me ekipin. Sipas verlindorëve, edhe pse është dorëzuar i gjithë dokumentacioni i nevojshëm për pajisjen e futbollistëve me lejë hyrëse, sërish kanë hasur në refuzimin e autoriteteve gjeorgjiane. Pas disa ndërhyrjeve është bërë mundur që bashkë me delegacionin e Kuksit drejt Tbilisit të udhëtojë vetëm Fatjon Maloku, ndërsa 3 futbollistët e tjerë janë kthyer mbrapsht. Sipas verlindorëve, ky veprim i autoriteteve gjeorgjiane dëmton futbollin dhe fair play-n. E njëjta situatë ndodhi edhe në prag të takimit kundër Karabak, ku disa futbollistë patën probleme me vizat hyrëse, por që në fund çdo gjë u zgjidh. Tifozët e Liverpoolit janë treguar vërtet gentil me portierin e tyre, pas gafave që i hoqën nga dora trofeun e Ligës së Kampionëve, ata e pritën me duar trokitje kur ai hyri në fushë. Megjithatë, Gjermani do të qëndrojë në stol pasi klubi ka blerë një tjetër gardian për portën. Fansat e Liverpoolit falin portierin Loris Karius. Ata i dhuruan një pritje të ngrohtë në Anfield Road gjatë ndeshjes miqësore që Liverpool po luante përballë Torinos. Në minutën e 72 Jurgen Klopp vendosi të aktivizojë portierin dhe në këtë moment i gjithë stadiumi u ngrit në këmbë që ta duar trokiste. Kjo bërkraje vjen pas finales së Ligës së Kampionëve ku Liverpooli u mposhti 3-1 nga Reali Madridit dhe portieri gjerman bati përgjegjësinë kryesore në disfatën e The Reds. Edhe pse fansat e kanë falur tashmë, ai pritet të jetë në stol gjatë këtij sezoni pasi Liverpool ka nënshkruar me brazilianin Alisson për shumën rekord të 78 milion eurove. Il controllo, il miracolo di Alisson che poi si ripete, si immola sui piedi del Një flak që digjej prej shekuish në një shpellë brenda një ujvari në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishte tërhequr vëmendjen e vizitorëve prej kohësh. Gojdhëna thonin se ai ishte shpirti i indianëve që u masakruan nga kolonët evropian, por tashmë studiuesit zbuluan se flaka ishte pasojë e një rrjedhje e gazi që vinte nga një depozitim i nëndeshëm.
A mund të ekzistojë një flak i pashuar në brendësi të një ujëvare? Ja që më natyrë nuk është kursyer me çuditë që ka dhuruar. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në shtetin e New York, ndodhet parku natyror Chestnut Ridge County Park dhe në brendësi të një ujëvare ndodhet një shpellë vogël në të cilën digjet flaka e përjetme. Suggestionimi që shkakton një kombinim i tillë i rrallë i ujit me zjarrin bashk ka bërë që gjatë shekujve të krijohen shumë legjenda duke besuar se zjarri drejtohej nga forca të mbinatyrshme. Zona në të cilën ndodhet ka qenë një vend banimi i hershëm i popullsive autoktone indiane, të cilët pas pushtimit të evropianëve u shuan. Dhe sipas një gojdhëne, indiani i fundit i mbetur para se të vdiste Endezi dhe ajo nuk është fikur më kurrë që atëherë dhe sot ende besohet se ajo personifikon shpirtin indian. Por për te miteve ka edhe një shpjegim shkencor për këtë fenomen. Zjarri ndodhet mbi një grumbullim metani pra gazi, i cili është furnizuesi i saj dhe që ndodhet në 400 metra thellësi. Gazi arrin të ngjitet nëpërmjet të çarave të shkëmbimeve, duke krijuar edhe zjarrin i cili është rreth 30 cm i lartë dhe për të qëndruar i tillë konsumon mbi 1 litër gaz në ditë. Vendi është një atraksion turistik dhe vizitohet nga mijëra të tillë çdo vit. Në të ardhmen nuk do të kemi nevojë të mbajmë kufje në vesh për të dëgjuar. Teknologjia po avancon dhe janë projektuar kufjet valore të cilat ngjasojnë me një copë leukoplasti që ngjitet në lëkurë dhe shërben për të transmetuar valët zanore. Kufjet përgatiten të dalin në pension së shpejti do zëvendësohen nga një leukoplast inteligjent që riprodhon dhe regjistron tinguj e zëra, duke zëvendësuar kështu altoparlantët dhe mikrofonët. Në revistën shkencore Science Advances është përshkruar ndërtimi i tyre që do të jetë nga nanomembrana transparente dhe fleksibël, të krijuara aktualisht në laboratorët e Institutit Kombëtar të Shkencës dhe Teknologjisë në Ulsan të Koresë së Jugut. Qëllimi është që në të ardhmen të jenë ndihmë për personat me aftësi të kufizuara, si teknologji që mund të mbahen në trup. Leukoplasti mikrofon konverton valët e tingujve të prodhuara nga zëri në sinjale elektrike, ndërsa ai altoparlant funksionon në mënyrë të kundërt. Janë prodhuar nga një membran high-tech që është më e hollë se një tatuazh i përkohshëm dhe në brendësi kanë fije argjendi dhe polimeri që janë transparente, fleksibël dhe të afta për të përçuar sinjale akustike. Këngëtarja me origjinë kosovare Dua Lipa mbërri në Kosovë pasi udhtoi me një avion privat të vënë në dispozicion nga ministri i jashtëm biznesmeni Bexhet Pacolli. Para se të ulej në Prishtinë, ajo përshëndeti kosovar duke thënë se mezi po pres t'ju takoj. Nga 10 gushti, parku kombëtar i Gërmisë në Prishtinë do të pres Sunny Hill Festival. Këngëtarët pjesëmarrës janë emra të njohur të tregut të muzikës botërore, duke nisur nga ylli me origjinë shqiptare Dua Lipa, por të ndërthurur me këngëtarët e njohur vendas. Sapo ka mbërritur në tokën kosovare, Dua shpërndau një video mesazh të shkurtër për mbi 16 milion ndjekësit e saj në Instagram. Hej Prishtinë, Dua këto. Rrugës jam me të pres më pa. Ka qenë Bexhet Pacolli i cili ka ofruar avionin e tij privat këngëtares shqiptare me famë botërore për fluturimin drejt Kosovës. Këngëtarja që vazhdon të shënojë arritje në skenën e muzikës botërore rikthehet kushtu në vendin e saj të origjinës në festivalin e krijuar nga Jati Dukagjini. Faleminderit shumë. Po më janë shumë mirë që unë këtu sonte edhe që po bëjmë një festival. Të bëhet diçka interesante, diçka ndryshe në Prishtinë. Ajo nuk do të jetë vetëm një emër i njohur i muzikës ndërkombëtare. Reperi amerikan Action Bronson, gjithashtu me origjinë shqiptare, dhe DJ holandez Martin Garrix do të ngjiten në skenën e Sunny Hill Festival bashkë me artistë të tjerë të njohur të huaj, përveçanërisht dhe ata shqiptar më të pëlqyerit e momentit, si Dafina Zeqiri, Drena Bazi apo Ledri Vula. Sunny Hill Festival kishte më qenë i pamundur pa ndihmën e miqve dhe dashamirëve tonë, miqve vendor edhe miqve të jashtit, të cilët na kanë ndihmuar me krejt mundësit që na i kanë ofruar për këta artista me kohën në mesin tonë tash. Ndërsa organizatorët bëjnë me dije se shitja e biletave ka arritur në një numër rekord. Për 3 ditë Zenet, tingujt e muzikës më të mirë në botë do të rrethojnë Prishtinën. Nuk është i lehtë divorci për çiftin Brad Pitt e Angelina Jolie, pas dramave shpirtërore tashmë vijnë dramat e procedurave për të cilat Brad Pitt ankohet se ish bashkëshortja i ndryshon her pas here sipas interesit të saj. Procedurat e divorcit midis Angelina Jolie dhe Brad Pitt kanë filluar më shpejt se ç'ishte menduar. Është aktori ajo që kanë nxituar, pasi sipas saj aktori nuk përpaguan detyrimet që janë caktuar për fëmijët. Por kjo që është hedhur poshtë nga 54 vjeçari, i cili madje ka thënë se ka paguar më shumë se çfarë i është caktuar, dhe për këtë ai ka fakte.
Brett ka bërë publike letrat ku tregojnë se ai ka kryer detyrimet për 6 fëmijët e tyre. Gjithashtu ai ka akuzuar Angelina Jolie se po i ndryshon procedurat sipas dëshirës së saj sa herë që të mundet. Kjo situatë është bërë e padurueshme për aktorin, i cili ka thënë se po bën çdo gjë që ndarja e tyre të mos ndikojë tek fëmijët. Çifti hollywoodian u nda në shtator 2016 pas 11 vitesh së bashku, duke menduar se kjo është më e mira për familjen e tyre. Por ata kanë qenë të gabuar. Jo çdo gjë ka shkuar siç duhet. Debatet midis tyre kanë qenë të shumta, duke u kthyer në një divorc tepër të lodhshëm. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirë u takofshim.